Këtë të njëjtë, në arenat të Drita Nilës, diskutimet ju dedikuan zyrtarizimit të presidentit të 45 të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, miliarderit Donald Trump dhe enigmës që mbartë republikani zgjedhur si president. Të ftuarit e vlerësuan Trump si një figurë të guximshme, ndërkohë që argumentuan se pse amerikanët i thanë po Trumpit. Se bëhesh një person si Donald Trump në Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kërkon kurajo, guxim, inteligjencë, aftësi që nuk gjenden te çdo njeri. Është rritur hendeku midis atyre që drejtojnë botën, establishmentit dhe njerëzve të thjeshtë, qytetarëve. Dhe kam përshtypjen që Trump rezonoi me qytetarët. Nuk i bën përshtypje një amerikani të thjeshtë, përkundrazin ndodh fenomeni i kundër që ai voton sepse mendon që mund të arrijë atë ëndrrën amerikane duke votuar për një president të këtij lloji që ka arritur në këto maja. Duke folur për Trump si miliarder, është më mirë të si nga pipa e amerikanëve të kemi një miliarder që do bëhet president, sesa të kemi një president që do bëhet miliarder. Pjesë e diskutimeve në arena ishte dhe qasja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj Shqipërisë, pas deklaratës së nxituar të kryeministrit Edi Rama për presidentin republikan. Unë nuk mendoj që Trumpi do merret në mënyrë të drejtë për drejtë me sistemin shqiptar, sepse Shqipëria është thënë është një fshat i vogël për këtë. Jo, fryma e kanë më tepër. Periudhë të madhe për këtë era, për këtë kohë të madhe, epokë Trump. Po, efektet e saj natyrisht do ndihen shumë dhe në Shqipëri, madje po janë ndier në Shqipëri, kanë filluar që ditën e zgjedhjeve, një ditë pas zgjedhjeve amerikane duket që është ndier, po shihni ato që ka ndodhur në përgjithësi, tensionin që ekziston me median, me gjitha me establishmentin edhe në Shqipëri, po ta shihni ai është një tension që reflektohet që andej. Edhe në marrëdhëniet me Shqipërisë me BE-n reflektohet ai lloj tensioni që vjen andej. Sipas profesorit Shinasi Rama, Trump do të ketë prioritet politikën ndërkombëtare. Por ai trembet se kjo fitore do të ketë një ndikim negativ në Kosovë. Presidenti Trump do t'i kushtojë një vëmendje jashtëzakonisht madhe gjenjes politike ndërkombëtare, politikës së madhe. Ai edhe këtu do të ketë një marrëdhënie që nuk do të jetë tre. Rusi, Kinë, Shtetet e Bashkuara. Këtu ka një influencë ruse. Sa do ndikojë në Kosovë kjo? Do të ndikojë jashtëzakonisht shumë. Unë mendoj që Rusia do të bëjë çdo gjë që është e mundur që të mbështesë aleatin e tyre serbi. Prandaj na serbët janë kaq të entuziazmuar edhe po provokojnë me gjitha mënyrat e mundshme. Ata që bëjnë president janë ose senatorë ose guvernatorë, edhe shumë rrallë ka ndonjë ushtar. Por përveç nuk e mbaj mend asnjë që ishte biznesmen që shkoi direkt të bëhet president. Nga ana tjetër, Kastrioti Islami vlerëson se zgjedhja e Trump nuk do të cënojë sigurinë e Ballkanit. Shtetet e Bashkuara duan një qetësi globale. Dhe qetësi globale nuk mund të vijë nëpërmjet, domethënë, trazirave që mund të vijnë në Evropë me Rusinë, me Kinën, apo në Ballkan. Besoj në këtë gjë që në kuadrin e kësaj qetësie dhe paqe globale, të cilën Trumpi e kërkon për të forcuar Shtetet e Amerikës. E gjithë vëmendje opinionit botëror këtë të premte do të zhvendoset në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aty ku zyrtarizohet si presidenti 45, miliarderi Donald Trump.